Jene mësime o ish me mira, shumë krenare po mdihet familja. Baba në vetëm latënia, Miririn pekat kontare, Jirtalen tog prej perëndis, Londër feta do dorvetis. E sa shpej po I rritën dë stati, Shkelli drotat dhe teatrin, Kur I mund platë 11 vjet, Një filata për top model, Në sukses e të imbaru. Shumë drejtime erë në të ishku. Shoku, do shtat mujnë për shërin. I jetu në gjithë në trirtin. C'est le retour. Jam teri mujnon me gabu, Dhimjet pove o kanë për mu. Vet një të jo mirë të dini, Se gjithmonë në zemra do m'kini, Zemrat juja ka me kanë. Si pa erë në morë me jetu, Mbilisin të tu I buqesh, Po të mbalë në po e vesh. Për gatit për nuse mari, Për gjithmonë do të nga mytë malli, Malli e dhimbja kur t'kalli me këty. E dëgjuam këtë këngë, jemi rikthyer të dashur dëgjues, jemi për drejtën e Radio Vlera në emisionin Letrar Pesha e Fjalës. Përshëndes edhe dëgjuesit që janë inkuadruar në ndërkohë dhe që janë me emisionin e tyre. Një përshëndetje për poetin, vendasin
Medi Sheni thot përshëndetje miku Agim, përshëndetje gjithë dëgjuesit Radio Vlera, brenda e jashtë atë dhe duke ju uruar qaste të këndshme. Faleminderit, unë ju uroj qaste të këndshme, miku jem Medi në vazhdim. Gone të plan është me ne, përshëndesim gonën, urojmë me mbrëmje të bukur. Pashtu një përshëndetje shkon edhe për Vjolca Laqin, duke uruar një mbrëmje të bukur. Dhe gjithë juve të dashur dëgjuesë që jeni në shoqëri me Radio Vlera, miku na Serz Dialexova, në përshëndet për gjithë, përshëndetje gjithëve, respekt edhe për juve, miku im, e qaste të bukura në vazhdim. Do shkojmë në vazhdim me disa vargje nga poetja Eda Miri. Poezia titullohet Me fal baba. Me fal baba, në të lëndova. Njëherë të vetë me ti me falë. Ti e shoku im me I mirë, e ke një zemër sa një malë. Votre chat possède un grand sens de l'équilibre. Sot nuk e di se si me erdhi. Të shkretet lot, sot si mbaja. Ti që për mua jep edhe fjallën, me falë baba, në kam bërfaj. Gëzuar sot gjithë babalarët, e di që jeni si babi im, ëndra për ne thurni çdo ditë, nga ne ju presni çdo ditë gëzim. Sot që babin unë përqafova, për ju dërgoj këturim, për mua s'ka baba të keq, edhe pse na falni nëse na falni për çdo gabim. Në vazhdim, shkojmë me një poezi nga Eda Miri, nga libri saj Angel I zemrës. E falenderoj edhe për librat të dhuruara në bibliotekën e Radio Vlera. Dhe vazhdojmë. Zemër o biro, mos u largo, se rruga ka çfarë po kërkon. Mos me sjell lot o birë të lutem, se zemra nënës me nuk duron. Se her kjo nën mbet pangrën, kafshatën nga goja të dhuroj. Tani që s'po she, ku të gjej, se fati t'i zi me madhkoj. Sot rri dhe derdh lot mbi supin tim. Mengën e gjaketës me lot e lanë. Të duan shumë dit akoma, as një diell lotin jo s'ta thanë. Gjaketës në gjyrë gri I ka rënë boja. Kopsat që ti qepa janë aty. Të kërkova vetëm me dy duar, të shikoj për ty që nuk ke sy. Jeta jote si organ beri thërmi, beri thërime, si harrove qumshtin që ta dha. Për ty syt I verboj kjo nën, edhe pa bukur, kur nuk të la. Zdi ne ka sot djem katila si ti bota. Nuk besoj se nuk e din mirë, se nëna është e vetmja në botë që kur s'te kërkon me shirë. Ti mujnen kur mos ul kokën, se ka shumë djem që nuk mendojnë, sa rikin e shohin Evropën, nënën si qyqe me pas e harrojnë. Ti puth syt, ty on hena ime. Të gjitha nënat do t'i përqafoj. Qumshtin tuaj që na dhatë në dërvite, erdhi koha. Mos të harroj. Ti muj nën o shtrejnëta nën. Shilotët se syri mos të lëndoj. Mos të lotoj.
Me ke mua deri të vdes, emrin tënd si aromë do të shtrëngoj. Nostalgji, a nuk ke të lutem, për këtë nën që të deshi shumë. Ngrije pak telefonin, zërin e nënës, a nuk e dëgjon. Hapa një zarf, hapa dhe dy, bukur mbështjell me fjonga ari. Rreshtja ime me coptoj ishte shkruar me mori malli. Me mungon nën, o zemra ime, shkruaja sa bukur më shkron një ari. Zemër të kuqe vizatuar, o nën, me mori malli. E pash zarfin e stolisur, në vendin tënd largë në kurbet, e mora erë asaj cope letre, mos valla aroma jote, atje kam vetë. Me mori malli, dhe mua, këtu ku jam quhet kurbet, sa dua unë të t'i puth sytë, sa malë, mua shumë po me tret. Me mori malli Angelin, për sytë e fëmijëve që me mungojnë. Do puth letrën gjërë në këthim, në lotin e mallit të të përqafoj. Do shkojmë edhe me një poezi nga Eda Miri, Revolt shpirti. Ti lotin tim mos e prek, se keq me vjen që po e shikon. Ky loti imi është loti shtrejt, dhe ti marrësh se meriton. Ky loti im nga shpirti doli, po të tregoj është i shtrejt shumë. Ti vetëm kur se kuptove se këto gjera s'të hynë në punë. Sa herë lëndove njerëzit që do, u ktheve pas disi penduar, tani është vonë për ty, vojtjet e tyre i ke harruar. Mos u afro të rëmbesh lotin, se nuk ta falë, kur në jetë. Ti asnjëherë nuk je penduar, kjo që po thëmë është e vërtet. Unë llogarit i bera mirë, zbritjet nuk lash as shumë zemë. Betjen të lash ty si dhurat, pjestimin të lash ty si kujtim. Në do të dish, unë a do qaj, të them të drejten, s'do të besosh. Me mirë jam me veten, një dita ma do të me kërkosh. Sa të vinë dit më të vështira, se një gotë ujë s'ta jep njeri. Sjellja të bën të jesh pasha, edhe pse s'ke një mbretëri. Më mos u kthe, s'dua të duish. As një kujtim unë se kam ruajtur. Aty ku ishim bërë dy, njeri nga ne, tash është i zhdukur. Thjesht më kujtua kjo revolt. Në zemër ngre, por s'do ta besosh. Në rast se rruga do na sjell përballë, duhet të zhdukesh nga rruga. Pandërosh. Dëgjuam këto vargje të bukura nga Eda Miri, jemi rikthyer të dashur dëgjues, jemi drejt për drejtë në Radio Vlera në emisionin letërar Pesha e Fjalës. Përshëndes dëgjuesit të cilët na kanë bashkangjitur dhe janë me ne. Një përshëndetje për Ilir Mehen në përkazin heroik. Po ashtu përshëndesim edhe mikun Arsim Rexhepi që është gjithmonë me ne. Një përshëndetje për Mirsat Goshin. Përshëndesim edhe Shala dhe gjithë juve të dashur dëgjues që po shoqëroheni me valë të Radio Vlera, me vargjet e poetëve edhe poeteve shqiptare që jetojnë anë kanë të botës.
Do vazhdojmë dhe do shkojmë tutje me një këngë të kënduar nga Bardha Brahimaj, Dalmaci si thonë Koman. Vërtet, ju kërkoj falje, do ta dëgjojmë këtë këngë bukur, e përshëndesim dhe këngëtaren Evlera Bardha, dhe urojmë suksese gjithmonë, pasi që është edhe një dëgjuese e radios tuaj dhe tonës, Radio Vlera. Dëgjuam edhe këtë këngë dhe jemi rikthyer të dashur dëgjuese, jemi drejt për drejt në Radio Vlera në emisionin letëror Pesha e Fjalës. Shpresoj që jeni duke kaluar dhe ju bukur. Përshëndesim edhe dëgjuesit të cilët janë inkuadruar dhe janë duke na ndjekur në gjitha format e mundshme. Një përshëndetje shkon për të nderuarin Alban Goshi, i cili është me ne.
përshëndes Alban, po nuk jemi në Big Brother këtu, dhe ka ngatruar adresën. Si do që tjetë, përshëndes dhe të uroj qaste të bukura në vazhdim. Të dashur dëgjues, ne përshkojmë me poezi të radhës dhe në vazhdim do e prezentojmë poetin Nasser Xhani nga Norvegjia dhe nga libri i tij me dalgët e Ibrit Flas do të lexoj disa poezi. Mbaj mend është titulli i poezisë poetit Nasser Xhani. Mësuesin tim me ftyrë të hajthme, sar vinte në një betare në dorë. Ai kur se mori thuprën me vete, se ne mësonim këngën holl. Rrallë kemi parë të vinte pa buzëqeshje dhe ne llafosnim mes vete si fëmijë. Kur ishim shumë stin u bën stiv, i kërkonim të takonim me dashuri. Po ai u tërë dikun larg në Izmir, e letra na shkruante shumë rrallë. Kur zozt vinin mbi shelgun, mbi udh, neve na derdhej në përshpirt një mall. Pritja e gjatë. Te kulla e dhëmbjeve pret nanat birin. Pran verë dimër e vjesht me shi. Me thonë të dorës ja qepi këmishën, mu bëf zog birim në ushtri. Po ti suktheve ka vite e stin, unë jam gurëzuar me lotin në sy, edhe në iksha pa ti pare eshtrat, mbi var me lule ta sjell me dashuri. Nën jam e shpirti me kullon mall. Te kisha ëndër diell mbi këto ull. Tash jam plakur, mbahem me shkopin, po zemras me fle e digjen si strall. Gjithnjë me poetin Nasser Xhani. Mall për plepin. Dhe për ty sot me do gjimali, për të rungun e lasht e deget me gjethe. Me thanë se je përleshur me hutin, hutina të huajve në zemër o ke futërethe. Ti plepi vjetër mu fanite më brem në ndër, me ty sa plag në përdeg të qara shumë. Kokën e mbaje lartë, zhoje drejt qiellit, poshtë luginës derdhej u jurë të lumje. O enda si dikur në përullt e bintësh që bintëshi. Kur derdhej korzoja pa zhurm në mesnat. Një dridhje kujtimi shpirtin e bukur arini. Pikturoja një portret si hije mbi pelhur, një kujtim kohe, që me ike, as shpejt lëmni. Dhe poezia fundit që do e sillim për sonte nga poeti Nasser Xhani, kujtim kurbeti. E pa shkampin mbushur me fjalë shqip. Rën kjo udhë natë e gjatë e pa fund. Rrudhat e mia derdhur në përball, që me përkunden në përdet si vark në përlum. Jashtë dimrisht e shtrirë mbi vark. Më duk se dëgjova një zekitari deri vonë. Kur gjumi sputhej në asnjë sonet deri në kim, vinte një zen nga jo lugin lotër si e honë. Sa her kam folur me vetën time. Sa her. Jemi
Drejt për drejt ashtu dëgjuese, në emisionin letërar Pesha e Fjalës përshëndesim edhe poetën Xhavria Kurteshi Nimani, e cila është me ne. Përshëndetje për moderatorin e Radio Vlera dhe gjithë dëgjuesit e saj. Faleminderit shumë. Një përshëndetje na vjen edhe nga miku Fadil Tashevci. Përshëndetje miku Agem dhe ju prezent. Uroj të kaloni bukur pranë valve Radio Vlera. Faleminderit, unë ju përshëndes dhe ju uroj qaste të bukura në vazhdim juve që dëshironi të kyqeni, pra poetët dhe krijues, dera është e hapur, mund të na kontaktoni nëpërmes Viberit të radios për të sjellur krijimet tuaja letërare dhe për të bërë pjesë e emisionit, për ta pasuruar emisionin tuaj Pesha e Fjalës. Si zakonisht, her pas here ne shkojmë edhe me muzikë të përzgjedhur, por edhe njëherë I përshëndes dhe gjithë ata që janë inkuadruar në ndërkohë dhe janë duke u shoqëruar me ne. Shpresoj do ta në dëgjoj kënga, në shkojmë një këngë në vazhdim me një pikë muzikore. Ila shkrojet, ila shfrigjet, ila shkushat mrekulli, sa ka marrë mali më I zemër, ndoshta tu patuj me pi, sot ti jam lutur, të të gjejun prap të kroj, flokuj ambre magjike, trupin tim të mambuloj. E moje linde rritur në Kosovë, syrit që rëpik I vjetur, po në shteta kokën gjofsin kanë, s'duat ngrike plot një shekull. E moje linde rritur në Kosovë, syrit që rëpik I vjetur. Jetarja në përgjetve, lam një kandër një pëshërtim, treko zemër po e gjete, është një në për në lim, zoti ti jam lutur, të të gjejun prap të kroj, klopuj ambre magjike, trupin tim të mambuloj. E moje linde rritur në Kosovë, syrit që rëpik I vjetur, po në shteta kokën gjofsin kanë, s'duat ngrike me plot një shekull. E moje linde rritur në Kosovë, syrit që rëpik I vjetur, po në shteta kokën gjofsin kanë, s'duat ngrike, jo nuk duat ngrike, plot një shekull. Në prehër zotit jam lutur, të të gjej një herë të kroj, flokujt ambrel magjike, trupin tim të mambuloj. E moje linde rritur në Kosovë, syrit që rëpik I vjetur, po në shteta kokën gjofsin kanë, s'duat ngrike me plot një shekull. E moje linde rritur në Kosovë, syrit që rëpik I vjetur, po në shteta kokën gjofsin kanë, s'duat ngrike, jo nuk duat ngrike,
Një përshëndetje shkon në vazhdim edhe për publicistin, gazetarin Nisa Fejzullahu. Miku Nisa e përshëndet, thot përshëndetje dhe respekt për juve dhe dëgjuesit Radio Vlera Gemiku. Faleminderit miku im, përshëndetje edhe për juve, të falenderoj edhe për mbështetjen, për shpërndarjen gjithmonë të Radio Vleras. Një përshëndetje na vjen edhe nga poeti dhe miku Hasan Elshani nga Slovenia, të përshëndetje misi e nderuar gjithë dëgjuesit dhe adhuruesit e Radio Vlera. Në udhëheqjen Agim Gashi Drenica, ju uroj një mbrëmje të këndshme, veçanërisht mikut Agim. Faleminderit shumë, përshëndes miku im. Të uroj një mbrëmje të bukur aty në vazhdim, nëse ke mundësi kishim pas dëshirë të inkuadrohesh në sillëshvargjet tuaja, me kënaqësi do t'i dëgjojmë. Nëse ju mund na përcjellësh dhe do t'i sjellim ne për juve këtu në Radio Vlera. Po një përshëndetje na vjen edhe nga një mik tjetër i letrave, poeti Ram Bashota nga Miluza Franca. Sot përshëndetje miku Agim Gashi, emisioni Pesha Fjalës. Na sillni fjalën dhe vlerat artistike të poezive nga autorë të ndryshëm. Çdo herë sjell vlerat me fjalta letrare e krijuese. Të uroj suksese, fat në jetë. Faleminderit miku im. Ram, përshëndesën për zemërsisht, të uroj qaste të bukura, një mbrëmje të bukur. Edhe ty të kisha lutë nëse je edhe ke mundësi të inkuadrohesh, të sjellësh së vërtet shkruan bukur poezitë tuaja në emisionin Radio Vlera, që ku do jemi sonte si zakonisht deri në orën 21 orë kemi para vetës, po në të kundërtën mund të më sjellësh në Messengerin Agim Gashi dhe unë do të lexoj. Shkojmë pa humbur kohë me krijimet të radhës, jemi pranë në emision letërar, kështu që e përshëndesim makin sonte nuk është këtu dhe shpresojmë që të mirë më shëndet, sepse vërtet nuk mungon asnjëherë e në emisionin letërar nuk ka ndodhur vetëm kur ka qenë shumë keq me shëndetin. Urojmë nga zemra shërim sa më shpejt edhe shëndet plot. Unë do i sjell disa meditime nga libri i saj Shpirti i Vrar, pra në vazhdim Makfire Krasniqi dhe meditimi titullohet Errësira. Vetëm pak qaste. Një përshëndetje na vjen edhe nga shpresa Thaqe, thot përshëndetje RTV Vlera, Agim Gashi, stafi dhe dëgjuesit e nderuar. Faleminderit edhe ne të përshëndesim, na ka përshëndetur edhe Nëxhmia Xhamajli, edhe atë përshëndesim dhe urojmë mbrëmje të bukur e qaste të bukura me Radio Vlera. Një përshëndetje na vjen edhe nga Amar Bytyqi, thot përshëndetje Agim Gashi, respekt gjithashtu edhe juve. Përshëndetje e qaste të bukura në vazhdim. Pra, meditime nga libri Shpirti i Vrar, Makfire Krasniqi. Në vazhdim, meditimi Errësira. Errësire plot. Tingujt e një këngë të njohur mbushin dhomën. Dikur e këndoja me gëzim këtë këngë, por tani fjalët me kanë ikur. Kënga vazhdon pa unë ndalur. Më bëhet se unë dhe errësira kuptohemi mirë. Unë nuk lëviz as buzët për ta trazuar këtë errësirë. Fjalët e këngës janë tërmall, dikush në këtë këngë bëhet gati të kthehet në vendlindje. Unë nuk lëviz dot. Errësira ka hyrë në shpirtin tim dhe me duket se aty e ka vendin. Më në fund kënga pushon. Errësira bëhet më e dendur. Fillon kënga tjetër dhe errësira davaritet. Unë vazhdoj të mbetem e ngurtësuar. Dëshiroj të therras, të uluras në kup të qiellit dhe të shprish atë errësirë brenda dhomës, por edhe errësira deri në gjithësi. Edhe errësirën deri në gjithësi.
Dua që të hapet qielli dhe të hapen edhe sytë e mi. Provoj të nxjerrë, por më bëhet se errësira nuk më lejon. Në fyt më mbeten vetëm dëshira për të kënduar. Errësira vazhdon ta mbuloj dhomën dhe shpirtin tim. Vazhdojmë shkojmë me meditimin me mëngjesi. Sa po I hapa sytë në mëngjes, para meje më shfaq një pamje e manitshme. Kisha kohë pa e parë natyrën që nuk e di pse, sot më dukej më bukur se asnjëherë më parë. Jashtë dritarës ishte një pamje e ëmbël dhe këndshme. Kësaj pamje mahnice I bashkohem me dhunë. Nuk e kuptoja pse sot natyra me duke ndryshe. Ishte më e bukur, se me parë dhe me shumë hishi. Nuk e kuptoja nëse ajo pamje kishte qenë dhe më parë aty apo vetëm tani më shfaqej, kaq e mrekullueshme. Base në zemrën time kishte zënë fill një gërimcë vogël e kënaqësisë dhe shpirti im po mbushej përsëri me dëshirën për jetë. Jashtë, zogjet cicerojnë plot hare dhe kënga tyre me dukej sikur ndryshe nga më parë. Do të ndalim pasi që kemi këtu në linje mikun dhe poetin Hasan Elshani, po shpresojmë të dëgjojmë në këtë formë. Mirë se erdhe miku Hasan. Po shpresoj që do të dëgjohemi, mirë mbrëma edhe njerë. Mirë mbrëma, dëgjoj. Mirë mbrëma, po si të kemi, si po kalon? Faleminderit, mirë jemi, ju si jeni? Si zakonisht mirë po kalojmë edhe ne, për momentin, po çka thot atje Slovenia, është koha a ka mjegull, shtoftë të jo, apo? Slovenia, kjo është ashtu, ne jemi si në vorb, të rrëthum rrëth me bjeshk, e këtu në fund grumbullohen mjegullat dhe jenë mjegulla budallica, s'di me ungrit në kur. Por sa të thash se ma mori mendja që ato ka mjegulla. Pas, kuptohet. Po jo si jeni? Mirë, falenderit edhe ne mirë jemi, mirë se zakonisht po kalojmë, po të falenderoj që e more mundin dhe jemi ne këtu për të na pasuruar emisionin. Gjithsesi me ju jemi çdo herë. Shumë falenderit e di që gjithmonë je, edhe pse nuk kur s'na thirr, po je me neve, vazhdimisht lajmërohesh, na shkruan, na përkrah, kjo është një mbështetje e madhe, për çka të falenderoj për zemërsisht. Po jeni e vetmi radio e cila na argëton, na bashkon gjithë ne mërgjimtarëve. Ne ashtu shujëm tjetër për një vetëm një fjalë, ju këtë programin tuaj që e keni, është shumë I begatshëm, mundem vetëm fjalë të mira kam për te, uroj të vazhdoni dhe më tej. Për mua është një nder kur ndëgjohem dhe kam mundësi të shprehem përmes valve të radios tuaj, e cila më të vërtet më pëlqen shumë. Andaj uroj të gjithë dëgjuesit të janë mirë dhe të ndëgjohen dhe të ndihen mirë me valve të juaja. Kështu që falenderoj shumë. Po se ta ndërprejva nashta, po besoj të falenderoj për këto fjalë të bukura, për këtë mbështetje dhe gjithmonë prezenca jote vërtet pa lajka na bën të ndihem mirë dhe të nderuar. Për çka të falenderoj në emër të stafit dhe dëgjuesve. Besoj që na ke sjell diçka sonte, ndonjë poezi tuaj. Poezi sa të lush. Vetëm shpresoj që janë të gatshëm dëgjuesit të ndëgjojnë. Po, dëgjuesit me kënaqësi po na dëgjojnë këta që I kemi, këta janë adhurues të fjalës së bukur artistike, kemi edhe mes rreth vetes, edhe poetë dhe krijuesë që I shoh këtu që janë me ne, gjithë I përshëndes
Gjithashtu nga unë kanë përshëndetje të gjithë dhe ju uroj gjithë të mirat. Po, tash më kujtu një vjersh, një poezi që kom pas shkruar një herë në vitet 88 nëndor, ishte? Po. Kur gjithë populli vërshonte. Atëherë ishte lëvizje nëntori të vitit 1988. Atëherë në vijëm muzgu derdhët në supët e njumura, rrugët gjarprore gjermojnë, zërat rasin besën për Kosovë, edhe rasat e varreve lëviznin tokët ofsham, Prishtina gjy, mban miliona fytyra, zemrat me të mira pushojnë e gufojnë, rrugët gjarprore vlojnë njomët flamojnë, me të njomët shqiponja flamurojnë, foshnjën nga djepi rokullisën, për të ecur e të plesht të shkopin me shkojnë, në kamp shkojnë, të gjitha kurbanet e kështjellës son, si lumë vërshon popullim i dashur, moti i lik kur si ndalon. Nëntor 1988. Faleminderit shumë vërtet, po ishte një marsh gjithë popullor drejt Prishtinës kur ishin eliminatorët mos gabosh atje në Zgadhel. Po e di për ata dhe edhe e di që kishin aktivistë dhe kishin në pikë shënjestër, mu për ata ta urova ty drejt prosdetikët. Faleminderit shumë dhe më ktheve në atku. Po, të falenderoj për zemërsisht, po të presim edhe me poezi tjera, besoj që ke ofër vetës ato, do të ishte knasi, nëse nuk lodhesh dhe nuk priton, me knasi do të ndjekim. Mund të vazhdojmë me 4-5 vargje. Nuk gjunjëzohemi. Pas shfryzimit të vendkalimit të konferencës së Bujanit nga sistemi totalitar. Shkallë dita e sot me zbret ma poshtë, u be pa pranuar Bujani. Valë, nesër çka shkon ndërmend, aj si njerëzit s'na pranojnë. Nuk gjunjëzohemi, se me lot kullat son, kur si lëshojmë. 13 dhjetor 88. Lutë, përgëzaj, për këtu vargje. Të ndo vargje shkurta, por më pyti njëherë njëri, thëtë në poezi ki ma të bukurën, që e donë ma shumëti. Suni ndaj, nuk mundë me ndasë, gjitha janë për mu, do me thanë se. Po, kanë linë nga shpirti dhe nuk mundet njëri u me ndashë ato gjonat që i dalin për shpirti. Kështu që poezit vërtet janë diçka të hynore edhe janë dashëri e krijuesit, ato s'mundet me i nda kërkosh. Ishin vitet vështira, për shembull edhe këtu, në emrin ton, historia shkallëzon ditët të veta. Tash po hym në flakën e vitit të fundit. Vargjet e madhit noli përsëritën, të vranë e të shanë e të thanë tratar, ethet e kohës deri në prag në ndoqën, tash do të rëbtojmë në emrin tonë. Po ashtu vitit të namin. Kanë qenë vitet të rëndar, vitet shtira, vitet të kthesës madhe, po vitet lavdishme që më në fund të kurorizuar me lirin, dhe u shpagua dhe mundi dhe deri diku, sepse ëndrat kanë qenë shumë të mëdha, po jemi prapë mirë kundrej se ku kemi qenë mirë është. Ne, po e të shka e mërgim, jem pak edhe kritik, ha? Po, gjithsesi, po. Isha javën e kaluar, 14, 15, 16 në Prishtinë, në festivalin e poezisë e radhës 13, dhe kishte poet gjitha trojeve shqiptare edhe për tej, kishte edhe nga Greqia, nga Italia, nga Franca, Belgjika, unë isha nga Slovenia, kështu që ne të gjithë të cilët jemi jashtë atë vëjot, kemi një formë prezentimi, një formë
si me thonë, dashurie ndaj vargjëve, pa marrë parasysh çfarë vargjësh janë, por do me thënë se e aty e rejta në gjithë poetët vendor, kishin bërë disa poezi të cilat mu duk se ishin poema, nuk ishte poezi. Unë e recitova një poezi po ashtu të vitit, më duket, nëse zgaboj, të 19 më duket, por 3-4 vargje një farë bespasi u doke për dëgjuesit, pse me kaq pak fjalë. Nëse më lejohet do të them. Po më kënaqësi po ndjekim vetëm vazhdo. Fjala është për pse. Jo si Stereopasa që ka shkruar roman. Normal. Pse erat e kohës nuk përvlojnë? Një njeri, një kokë, shumë fytyra. Pse? Kopshtet e dashurisë shuhen pa ngjyra. Pse? Gëzim e vallë, moll pa dashje. Pse? Pran ujtë e etur më tretën, në fytyra shumë ngjyra. Etja, moll pa fundësi. Pse? Faleminderit për ndëgjim. Të lumt, faleminderit shumë, të urojmë suksese, shëndet mbi gjitha, suksese dhe prurje të reja. Përgëzojmë për vargjet e bukura dhe poezitë e bukura edhe madhështia e poezisë që ndron të ajo që sa më pak fjalë më thon më shumë gjona. Edhe kështu që ty të përgëzoj ke të shkurta, po kanë domethënie shumë të mëdha dhe kanë forcën. Të uroj suksese në të ardhmen. Shumë faleminderit që morë mundën dhe kohën për të na gëzuar dhe për të na nderuar me prezencën tuaj edhe neve këtu në studio dhe shumë dëgjues që po na ndjekun. Shumë faleminderit. Vetëm edhe një. Po me kënaqësi. Të shkurt, po ashtu, edhe më nuk bëhet, do të bëhemi tepër ndoshta. Mos thuaj lirisht të qëndron, nuk kemi dikën që dëshiron të kyçet, ki hapësirë të mjaftueshme, vazhdo. Atëherë, ideali, viktimat e shekujve, i kujton historia. Pas shumë stuhive, do të zhduket robëria. Ideal mbi ideale, është drejtësia. Pa drejtësi që bëhen, s'duhet të hesh njerëzia. Këtë jetë e shkuen, pa emrin tim, çdo njeri për ideal, gjithmonë bie viktim. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë, përgëzoj shumë, dhe të uroj vetë suksese dhe marr byty që të lumë për këto poezi shumë të bukura, respekt, po ashtu edhe Burbuqi fetoj të lumë për poezitë dhe të kanë përgëzuar shumë dëgjues, edhe në emër dëgjuesve të falenderoj, edhe në emër stafit, presim edhe hera u tjera edhe në natë bukur në vazhdim. Shumë faleminderit gjithëve, përshëndetje për zemërta e për të mirë. Gjithnjë jam e ju, por nga njerë shkarravis këtu, nga njerë shkruje, nga njerë kryesore, ju ndëgjoj në të në kohën, që s'u pengon fare. Jam i sigurt edhe kom vrejt edhe të kom se i shoh në këtu, edhe njerëzit që në ndjekin, pra edhe je gjithmonë ti ndërën ndër dëgjuesit më të rregullt, edhe Liliana Sona nga Italia, thot lumt të nderuar poezi me thelb, thot faleminderit shumë Lilian. Janë gjithashtu përshëndes, për hir të saj do të kërkoj edhe 1 minutë. U veçorna, lirisht që mos kërkoj. E armja është e jona. Në 100 vjetorin e lindjes të Prizrenit, do të thotë shkruar në 1978. Në Ljubljanë. Në valët e jetës përhitet historia, agu i mëngjesit në dritën e kuqe, netet e zeza kaluan si hije, e armja e bardh po vjen si nuse. Çdo kull e vete ka një legjend, për plombët e tokës lagura me gjak, kohët e linjë, trimat e vet, sheku e shkojnë, vit me vrapre. Trim para vdekjes, pak fjalë ka, gjaku kemi për të dhënë tona, për lirin e atë dheun me vullnet për të rënë, pas se kaluar se erdë, miria është e jona. Ju faleminderit dhe gjithëve përshëndetje
nga zemra. Natën e mirë. Natën, ndere, respekt gjithmonë, miru dëgjofshim edhe hera tjera, miku im Hasan, natën e mirë. Gjithsesi, natën e mirë. Faleminderit shumë, respekt. Ishte me ne poeti Hasan Elshani nga Slovenia. E falenderojmë për zemërsisht për prezencën e tij, për vargjet e bukura dhe kënaqësinë që na solli në emisionin letërar Pesha e Fjalës. Të dashur dëgjuesi, jemi drejt dhe ora në studio është 20:18 minuta. Shpresoj që po kaloni bukur edhe ju. Ne ishim duke e sjellur një meditim nga Makfire Krasniqi Maki, nga libri i saj Shpirti Vrar. Mëngjesi do t'i kthehem edhe një herë prej fillimit të ndërpreva, pasi që kishim në linje edhe poetin dhe mikun Hasan Elshani. Mëngjesi. Sapo i hapa syt në mëngjes, para me ju shfaq një pamje më e mahnitshme. Kisha kohë pa e parë natyrën që nuk e di pse, sot më dukej më e bukur se asnjëherë më parë. Jashtë dritares ishte një pamje e ëmbël dhe e këndshme. Kësaj pamjeje mahnitse i bashkohem edhe unë. Nuk e kuptoja pse sonte natyra më duke ndryshe. Ishte më e bukur se më parë dhe me shumë jeshi. Nuk e kuptoja nëse ajo pamje kishte qenë edhe më parë aty apo vetëm tani me shfaqej kaq e mrekullueshme. Mbase në zemrën time kishte zënë fill një gërimcë vogël e kënaqësisë dhe shpirti im po mbushej përsëri me dëshirën për jetë. Jashtë zogjet cicerojnë plot harrej dhe kënga e tyre me dukej disi ndryshe nga më parë. Gëzohem, hidhen nga dega në deg dhe si fëmijë të vegjël nga rendin pas njëri tjetrit. Fluturimi i tyre i jepte natyrës një kolorit e gjallëri që nuk e kishin vërejtur më parë. E kisha harruar këtë ndjenjë, sytë e mi qenë të mbyllur dhe veshët të shurdhur. Vallë, këto bukuri ishin qenë dhe me përpara këtu apo unë kisha qenë tërë këtë kohë, po unë ku kisha qenë tërë këtë kohë, qielli u hap, befas dhe para meje u shfaq bora me tërë bukurinë e madhështinë e saj. Nga drita, ngrita kokën drejt të qiellit dhe shpreha një dëshirë, qofte përhershme kjo dritë e diellit dhe kjo ciltërsi e qiellit për ta parë sa më mirë këtë botë. Befas me ngërtheu një frikë e pashpjegueshme. Dëroja se do të me kthejnë në rësirën e mëparshme, me kaploj edhe ndjenja dërthërim në trup. Një vello zymësie e kaploj përsëri shpirtin tim dhe befas u tërhoqa në vete, duke shtrënguar duart me gjoks si një nën e trishtuar që ka frikë se mos dikush ja merr dhunshëm fëmijën e saj të dashur. Nuk doja të lejoja që dikush të ma rrëmbente këtë lumturi që befas u rikthy në qenien time. Ju luta Zotit që të me marrë në mbrojtje. E dëgjuam edhe këtë meditim nga libri Shpirti Vrar i krijueses Makfire Krasniqi. Ne do shkojmë me pak muzike, me një shkputje të vogël të dashur dëgjues, jemi drejt për drejtë në Radio Vlera. Jemi në emisionin letërar Pesha e Fjalës dhe po shpresoj që jeni duke kaluar bukur edhe ju. Ne do të lexojmë dhe do i përshëndesim edhe dëgjuesit të tjerë nëse janë këtu me ne. Do shkojmë fillimisht, si që paralajmërova me një këngë, Nifa na përshëndet nga Gjermania, thot përshëndesim edhe ne. Me ne është edhe poetja Mikja Bianca Dushaj. Thot poetit i uroj suksese kur mos ju është rroftë muza poetike. Faleminderit shumë Mikja Bianca, të presim edhe ty nëse dëshiron mund të kyqesh dhe të nasilë vargjet tuaja, po ashtu lutem edhe mikun me dy seni pas këngës që do të shkojmë
Nëse është I gatshëm, na bashkangjitet, shkruan e përgëzoj poetën e mikun Hasan për vargjet të kuptim plote. Faleminderit e vendosë edhe miku Mehdi Hyseni. Ne e shkojmë një këngë nga Shkurtë Feza në vazhdim. Nona një marak, du me fol me ty veç pak. Qka ka ndodhë s'po ndihet zoni, a mos është prishur telefoni. Po foli nanës, foli u birë, me fjallën tënde ndihe ma mirë. Unë jam këtu me shumë fëmijë, por venin tanë se zën asnjë. Thirrëm çdo natë, se vitet ikin s'kan mete dhe pak. Zoti e di sa do t'jetojmë, e she sa shpejt ditët kalojnë. Folëm çdo ditë, thirrëm çdo natë, se vitet ikin s'kan mete dhe pak. Zoti e di sa do t'jetojmë, e she sa shpejt ditët kalojnë. Keni lindun, këtu jeni rrit, keni pa nate, keni pa dit, e keni pa qiellin me re, dielli vend lindjes, këtu ju kanë zerë. Ta ndigjoj zanin nana të thot, ma hiq pak mallin që s'shuhet dot, se deri në verë shumë largë që besa, kur do t'mirë sjellësh një pa e mbesa. Folëm çdo ditë, thirrëm çdo natë, se vitet ikin s'kan mete dhe pak. Zoti e di sa do t'jetojmë, e she sa shpejt ditët kalojnë. Folëm çdo ditë, thirrëm çdo natë, se vitet ikin s'kan mete dhe pak. Zoti e di sa do t'jetojmë, e she sa shpejt ditët kalojnë. Le détail. E dëgjuam edhe këtë këngë bukur, e të dashur dëgjuese, jemi rikthyer ora në studio 27 minuta. Ne ju presim pra juve që dëshironi të bëni pjesë e këtij emisioni. Jeni të mirëseardhur. Na ka rrit një poezi nga poeti Ram Bashota, cilën e përshëndes dhe do ta lexoj, do ta sjellë këtë poezi në vazhdim. Nuk kam mbjellur pemë. Unë ja kam zënë pritën pushtuesit armikut. Ja kam prej rrugën ditën, erdhi buz Adriatikut. Ja kam kthyer pushkën i lirë mos të flinte. Unë garkova me mushkën,
gjumi mos ta zinte. Armikun se lash qetë, kombit i hyri në hak. Po ja kam nëziket jetë e pagoj me gjak. Nuk kam bjellur pëm, kam bjellur veç ideal. Armiku të sola veç gjem e ndoqa fush e mal. Doja armiku që ta dinte të mos jetoj të vuaj. Nata atë mos ta rrinte për atë ky vendi huaj. Armikun e shikoja në sy, krekosej dhe qante. Pushkën ati ja kam kthy, atë dheun në vet e shante. Të dashur dëgjues, vazhdojmë me disa poezi nga poeti Bali Haxhiu. Mos u tremb drenic. Mos u tremb drenic, nga ratë ngjyrhirit zeza. Ashtu si do të vijë me vrull, ashtu do të më rrera. Si Feniks rinjallesh, në ty jeta gjallëron. Si ylbel shumë gjyrash të gjithmonë ndreqon. Si lullet në pranverë, ato kur lullëzojnë. Në çdo prore të jetës ti veç përparon. Me goca të bukura, me djemt si petrita, errësirën e zhduken ti shkelqen si drita. Sikur çdo mëngjes që ka një diell, gjithçka në ty do bëhet mirë. Motra ime dashur, kushtuar motrës së ti pra Shamsie Haxhiu Beqiri. Na i ke motrën muajnë plot lule, e heshtur një fjalë nuk nathe. Zërin ty me nuk ta dëgjuam, shumë të mërzitur, ne nale. Shkove të këngjët në qiell pare, me atë fytyrën tënde me plot bukuri, kishim nevojë për fjalën tuaja, nuk i the. Ti ishe si zanë mali shumë e mirë për ne, e drejtë ndershme edukatore pa kufi. Na mësove të punojmë për vete, për atë dhe, shpirti yt iku na mshim mbuluar plot mirësi. Motra ime dashur në parajs preku e qetë. Me kujtimet tona keme mbetur gjithmonë, vdekja juaj ka shkaktuar hidhërim. Vëllezër, motra, djem, vajza, nipa, besa, ty për jetë e mote s'të harroj. Shkojmë edhe me një poezi nga poeti Bali Haxhiu, me dheun mos u tall. Me dheun mos u tall, mos bëni tregti. Digjeni si dru i thatë, do bëheni shkrum behi. Jo vetëm në këtë botë që na po jetojmë, por edhe në botën tjetër s'do gjeni që të si. S'do të digjeni vetëm dy atëre të mallkuar, se bashku me ta edhe ata që u kanë votuar, do t'ju dënojnë populli madh edhe i madh i Zot për të gjithat këqijat dje nesër e sot. Për të bukurin atë dhe, kush nuk mendon. Do të katandiset në ferë dhe do haj dreqi, po vojqet që populli përjeton, të rinjt marrin rrugën ka kërbet. Ai që s'do atë dheun, ka dy ftyrësim. Është tamam tratare pa karakter. Vendet i sjell tek këqija fatkeqësin, popullin e dërgon në skëter. Ndoshem edhe këto poezi nga poeti Bali Haxhiu, cilën e përgëzoj dhe i uroj vetëm suksese edhe në të ardhmen.
shkojmë me një shkputje muzikore, me një këngë nga Bardha Brahimaj, të gjemoj sot kjo malësi të dëgjojnë vazhdim. E dëgjuam edhe këtë këngë dhe u rikthyem të dashur dëgjuese, jemi drejt për drejt në Radio Vlera. Jemi në emisionin rregull letërar pesha e fjalës, po shpresoj që edhe ju po kaloni bukur dhe uroj të kalojmë bukur edhe këtu minuta sa na kanë ngelur deri në fund të këtij emisioni.
Do shkojmë të sjellim disa poezi nga poetja Gjavaire Korteshi Nimani. Në vazhdim. Kërkim vargu. Këndej dhe ndej kërkim vargu. Është lidhur një fjala, pena ruan gjyren. Në përdhëmb, për ty pët vargu. Imagjinata hesht, ka orë pushimi. Sot, lutrat nuk u trazuan. As trëndafiljes kishtaron. A dheu i qetë flinte në kratë për Shqiponjës. Besa. Të lutëm lumiku, a ma thua një fjallë. Besën që patëm dërshekuj, ku në mbejti valë, ku në tretën endrat që dikur i thurnim, se do të punojmë pandalur për Shqipen e flamurin. Sa shpejti harruam shokët, që për këtë vend e dhan jetën, gotat e kultuket në humben mendjen. Sytë e Shqiponjes u shëndruan në sy lakmije, aq sa nuk e dëgjojmë dot as zërin e një fëmije. Kohën nuk e mas me orë, gjithmonë me vargjet e poeta Gjavaire Korteshi Nimani. Kohën nuk e mas me orë. Jo, asnjëherë, nuk e mas kohën me orë. Është matje pa vlerë, kotë, dhëmshme, pa kuptim. As vetë jetën nuk e mas me orë. Mund të jetoj me 100 vjetë dhe për pak sekonda të mbas, por si shkumbë sapuni. Qastet më të bukurat jetës, momentet ku më të vërtet të ndjehem vetja ime dhe askur tjetër, ato do t'i mas me orë, nëse është e mundur. E përgëzojmë poetën Gjavaire Korteshi Nimani për këto vargje të bukura, ju urojmë suksese dhe në të ardhmen. Do të shkojmë edhe me vargje tjera në vazhdim. Do i sjell disa vargje nga poeti Mehdi Hyseni, Ode Adhllejut, dhe pikërisht do sjell poezin, por kemi para se të lexoj këtë poezi, kemi një telefonat. Ne do e pranojmë telefonuesën, krijuesën Vjolca Laqi. Besoj që na ka sjell diçka mirë. Bravo, mirë se na erdhe Vjolca. Përshëndetje, ju përshëndes gjithëve. Përshëndetje edhe ty, edhe ne të përshëndesim. Po si po kalon ti? Përse si jeni mirë? Mirë, jena shumë mirë, po kalojmë. Po te je mirë, si po kalon? Mirë, faleminderit, mirë. Shpresoj edhe të jeni mirë edhe ju. Dhe çka thot Peja atje Që po kaloni ju se ka herë si kum thirr? Mirë, se zakonisht po kalojmë. Edhe Tasha që thirri mos ma keni harru zonin, ka e ke makin? Jo, nuk e kemi harruar maki, nuk e di për nere, shpresojmë të jetë mirë me shëndet, sepse nuk është lejmë ruson të heq, dhe kjo pak sa na shqetëson, po urojmë që ta ketë shëndetin mirë, tjerat janë pak në krahasim me to. Po, inshallah mirë të tonë, bohet mirë. Po, Masi është thonë të pesha e fjallës, e po ta dhone një 2 poezi nëse mëj. Po, me knasi po të gjënë veç, urna. Thash, pak të thej, pak atë monotonisë, s'kom thirë ka herë. Mirë shumë. Edhe... Të falenderoj që u bërë në pjesë e emisionit, me knasi po të ndjekim vetëm, urna. Po ja filloj me të parën është pak ma e shkurt, e dyta nështë ta nuk ju mërzit, se është pak ma e gatë. Ka problem, veç urna. Kemi kohë mjaft, edhe nuk kemi dikant që dëshiran të kyqet për momentin, kështu që urna vetëm vazhdo. Okej. Djellë. Sa ngrotësi ka sot,
me ngrohin rrezet e tua. Dielli im je ti, me të madhe të them të dua. Do shtrihem gjëre gjatë, do mbyll syt për një qast. Do me mbulosh me rrezet e tua, do me përshpërit të shtëdua. Diell plot ngrohtësi, diell i ëndram dhe të mia, ti je diell i ngrohtë, për mu të fali Perëndia. Kjo ishte sa për hyrje. Po, të lumt, vazhdojmë, vazhdo. E tash është një pak ma e gjatë. S'ka problem veç, orna. Plaku. Rrugës ecja si e hutuar, shikoja me sy, po jo me mend. Ullur një plak i strukur, foli diçka pa ju afruar. Edhe 2 hapa aty mbërrita, kur e shtare se shme tha, me zet e ullet e përshëndeta, dhe i thash, me the mua ndonjë fjalë gja? Po moj bi, tha me ty e pata, se shpo ecje e hutuar, thash se halle këtë dynja, qenë ke tretur me mend hava. Buzi qesha nga zemra dhe e pyeta, po ti s'ke halle o gja? Po moj bi, halli im i vetëm, është që fëmit nuk i kam pa. E rënqethur nga përgjigja, po kur eshtare me mbyt me raku, që su ndala fare me pyetje, të zbuloj se çfarë thot plaku. Ah, moj bi qenë ke ri, e si duket jeta s'ka provuar, të tregoj kur t'largohem fëmijet në gurbet për të punuar. M'preku thellë dhe prap su ndala. Pyet pa ndal. Or gja, me ke jetën që në zemër ke ka shmall. Jam i vetëm, plaka me la, fmi kam plot për në mërgim, a e kuptove tha mori bi, me i rend është halli im. I kem fëmijet radh me radh, i mashtroj i ziu gurbet, harrua nënën e baban, ndreshi se cili jetën e vet. Se që shton nga mbeta e thyer, zemra m'dridhe nga trishtimi, fjalët e plakut m'preken fort, si t'me plaske plaka e tymi. U largova plot keqardhje, e përshëndeta të ziun plak, çfarë ti thoja unë e shkreta, kur s'mundem t'i ofroj konak. Me dha dorën me bekaj, mos u shqetëso m'tha për asnjë gjë, qysh paqim zemrën në art jeta, e kalojmë çdo hall, se për të gjithë Zot ka. Kjo ishte e dyta. Faleminderit shumë. Falenderoj. Edhe ju përshëndes nga zemra, respekt për krejt shoqëninë e Radio Vlerës, kush është i kyçur e kush nuk është, pa dallim, respekt popullin. Faleminderit shumë, përshëndes edhe ty, të uroj suksese edhe në kremtari, edhe shëndet mbi të gjitha dhe të mirëpresim edhe hera tjera. Faleminderit shumë. Natën e mirë, e kaloni sa më mirë. Natën gjithë mirat. Ishte krijuesja Vjollca Laqe, cilën e falenderoj shumë për këto vargje që na i dhuroi dhe për kohën që ndau bashkërisht me ju edhe me ne të dashur dëgjues. Unë e paralajmërova poetin Mehdi Hyseni dhe do t'i dëgjojmë disa poezi nga libri i tij Ode a Dhejot. O robërin qafe hoqëm, me rastin e 23 vjetorit të çlirimit. Me 12 qershor, okupatorin e shkan moqen, në luft e armë në dorë, robërin qafe hoqëm. Me 12 qershor, shushunjat ja zgjasuam, si fitëntar madhështor, në Prishtinë u përqafuam. Me 12 qershor, nga qielli na zbriti mrekullia, nga toka e mbushur dëshmor, lërku që gjaku mbi u liria. Me 12 qershor, e hapem një kapitull tjetër, atë ndrimit shekullor drejt Shqipërisë tonë të vjetër. Kosovë është Shqipëri gëzuar,
urime festa më madhore, lavdi të rënëve të flijuar, uçëkës që na solli fitore. Mirë së gjej me mëdhej. Tash ti pres të fluturoj drejt të qiellit. Atje ku më bollek ka vitamin D. Atje ku ndjej ngrohtësinë e diellit, atje ku vetë Zoti ja la emrin me mëdhej. Atje ku mendja e trupi kanë paraspesh, atje ku shpirti gjen terapinë e shërimit, atje ku fytyra e mërgimtarit bosjesh, atje ku pushojnë dhëmbjet e mërgimit. Atje ku flas, e flet me mëdheu me mua. Atje ku frymëzojnë vargjet e naimit, atje ku ëmbël e ligjeron shqipen gjuha, atje ku harrohen brangat e mërgimit. Mirë se dëgjej me mëdhej. Mos më quani zotëri. Mos më quani zotëri. Me mjafton në emri që kam. Edhe unë si ju, aj e ti, i barabart me ju jam. Mos më thërrisni asmik, pa shkembim krushqie. Me një përshëndetje dhe e ik, skrijohet raport të miqësie. Me pesh është fjala mik, është e kontrat me obligime, nuk prishet me një tak etik, as me një të kthyer shpine. Shkelqësi dhe me hiq, është thirrje aristokracie, për te nivelit shok e miq, përmban doza e përsie. Andaj, më thërës një shok. Është thirrje barabartësie. Do më thënë ju e unë tokë, pa distancë largësie. E dëgjuam edhe këtu poezi nga të mikut dhe poetet e vendasit me Hyseni, e përgëzojmë, i urojmë suksese gjithmonë, dhe ne para se të ndahemi do shkojmë në fund, krejtësisht në fund me vargjet e Migjenit. Dhe shkojmë me poemen e mjerimit në vazhdim. Ka fshat që s'ka përdijet, ashtor vëlla mjerimi. Ka fshat që t'met në fyt, dhe t'zë trishtimi, kur shef tyrat s'beta dhe syt jeshilta, që shikojnë si hije e shtrin dur të mpita. Dhe ashtu, shtrime, mrapateje mesin, të tanë jetën e vetë, deri sa të vdesin. E mbi ta, na i ri, si në qesëndi, therin qilën kryqat e minarete ngurta, profetënd dhe shenjtënd në fushqetat shumë gjyrta shkëlqen, e mjerimi mirëfili mjen tradhti. Mjerimi ka vullën e vetë të shëmtume, ashtë e neveritshme, e keqe, e turpshme, balli që e ka, syt që e shprehin, bust që më kotë mundohen të afshehin. Janë fmite pa dije se flite për buzjes, të metunat e fliqta, rreth e për qark tryezës, mi cilën hangri darkën një qeni pamshirshëm, me bark shekullor, gjithmoni pangishëm. Mjerimi s'ka fat, por ka vetëm zhele fune maj, flamujt e një shprese të shkym dhe të soptum me të dalun bese. Mjerimi tërbohet në dashuni e pshore, në përskaje terta, bashk me qej, mica, mi pecat e mykta, qelpta, të nëjta, të lakta, lakuriqen mishnat si zhan, të verë dhe pisa, ka përthehen njejat me fuqi shtazore, ka fshojnë, përpin, thithen, puthen busten rakta, dhe shuhet uja,
dhe e fashitet etja, nepshin ka përthys, kur mytet vetvetja. Dhe aty, zajnë fillin të martë, shërptort dhe lypsat, që nesër do linen me najmush rrugët. Mjerimi në dritzën e synit të kërthini, dridhet po si flaka e mekun qirini, nën tavan të mum dhe plot me rimanga, ku hije njerëzish dridhen nër mure plot danga, ku foshnja smume qanë si shpirti keq, tu nuk gjite shteruna të së zezës am, e kjo prap shtatzan, malkon zote dreq, malkon fryt në vet, malkon bar në ram. Foshnja saj nuk qesh, por vetëm lëngon, e ama se don, por vetëm malkon. Val, saj trishtushëm ashtë djepi skamit, ku foshnjen për kundin lot dhe të fshamit. Mjerimi rrit fmi në hijen e shpivet nalta, ku nuk më rrin zani lypsis, ku nuk mund të prishe qetësia zotnive, kur bashk me zonja flenë në shtretën e lumnis. Mjerimi pjek fmin para se të burnohet, don të mësoj, ti iki grushti që i kërcnohet, ati grusht që në gjume shtrangon për fyti, kur fillojnë klapit e etheve prej unit, dhe ftyren e fmis e mulon hije vdekjes. Një stolie kopshme në vend të busqeshjes. Një fryt, kurse piqet, dihet se ku shkon. Qashtu, edhe fëmia në bargdheut mbaron. Mjerimi punon ditë e natë, tu i vlu djerë sa në gjoks dhe në bal, tu u zhigatun deri në gjujnë balt, e prap zort, nga uja i bahen pal. Shpërblim qesharak, përqindej afshëndit, vetëm lek 3-4 dhe marsh. Mjerimi ka i herë, i ka faqet e lustrume, buste pesmatume, mollzat e ngjyrume, trupin përmenore e një tregtis nyt, që ashtë i gjukun të binë shtrat vet i dytë, dhe për atë shërbim ka për të marrë do franga nër qarqaf, nër ftyra dhe në nërgjegje danga. Mjerimi gjithashtu len edhe në trashigim, jo veç në përbanka dhe në gjatë patunshme, por eshnat e shtremta e në gjoks në idhim, mund që të len kujtim ditën e dikurshme, kur pullazi shpis u shem dhe ra nga kalpsin e kohës dhe nga pesha qilit, kur mbi gjithë shka uni një i të mersh miza, plot malkim dhe lutje, si nga funi ferit, ish zan i njerjut që vdiste nën tra. Kështu, nën kam të ranë të zotit e gërsum, thot prifti, vdesa i që qon jetë dhunum. Dhe me këto kujtime, kësilloj fatkeqësinash, mushet gote helmit në trashigim brezninash. Mjerimi ka motër ngushlluse gotën, në pjetore qelpta, pran tryezës plot stralt neveritshme, shpirti me etje derdh gotën në fyt për me harru 99 hale. E gota e turbull, gota satanike, tu e ledhatu, e piskon si gjarpni, dhe kur bie njeriu, si gruni prej drapni, në tryezë që anë qeshet në formë tragjikomike. Të gjitha hallet skamin goti myt, kur 100 i derdh, një nga një në fyt. Mjerimi mes dëshirat si hyjet ersina dhe bajnë tym si hejt që i ban shkrum shkreptima. Mjerimi s'ka gzim, por ka vetëm dhima paduruse që të bajnë të shmenësh, që të apin litarin shkosh filet varesh, ose bahe fli e mjere paragrafesh. Mjerimi s'don mshirë, por don vetëm të drejtë. Mshirë bi bastar dhe etënve dinak, cilët në mënyrë pompoze, po si farisejt, i bin lodërtinës me njëjtë dhe lprak, tu jalshu lypsit një grosht holl në shplak. Mjerimi është një njolle pashlyshme në balt njerëzimit që kalon në përshekuj. Dhe këtë njoll
kur nuk është e mundshme ta shlyjnë pa çavrat që zun myk nër tempuj. Dhe në fund shkojnë me këngën e Ilir Shaqirit. Pikërisht Mjerimi. Dua buk, nën. Buk, nën. Pra vargjën nga poema Mjerimit, këngë nga Ilir Shaqiri. Nderuar dëgjuese, këtu po ndahemi me ju, me shpresë se keni kaluar bukur, duke u lënë takim nesër mbrëmë nga ora 19 deri atëherë, miru dëgjofshim, natën e mirë.